përkatësi, nevojën për dashuri e ka plotësuar. Po për këtë pjesë do të themi edhe do ta shohim pastaj tek kritikat që mund t'i bëjmë teorisë së Maslow për shkak të detyrimeve specifike ose të ngurta që i ka vënë çdo stadi. Është diskutuar pastaj rast pas rasti sa të plotësuara kanë qenë shumë në rastin e Terezës ose personaliteteve të tjera. Të dy shembujt janë shumë të mirë për të thënë që stadet duhet plotësuar. Dhe nëse s'plotësohet, rrim aty. Personat vetë aktualizues, sipas Maslow, lidhen me figurat si Abraham Lincoln, Thomas Jefferson, Mahatma Gandhi, Albert Einstein, Roosevelt, William James, Benedict Spinoza e të tjerë. Të cilëve ai ka studiuar le të themi biografinë e tyre për të përcaktuar kriteret që i bëjnë të konsiderohen si të vetë aktualizuar. Një pyetje. Si mendoni ju nëse këto personat e vetë aktualizuar nuk aktualizon, ose këto personat që kanë potencial aktualizime, nuk u jepet mundësia për t'u aktualizuar, çfarë ndodh me këto persona? Të rriqen nga shoqëria. Flasim me që të rriqen. Dhe ndjekin një rrugë, po them, jogi. Meditimi? A mund t'jenë personat cilët kanë zhvillojnë neuroza, ose kanë probleme psikologjike, ose kanë Besoj se po, dhe ato ndjen ndryshe nga masa, ndryshe nga nevoja e masas, krijon këtë lloj neurozë për të qenë. Ai mund ta shpërmin. Ai mund të shpërojë çdo gjë me vetë e tij. Çdo lloj problemi nuk mund të shprehë një ditë se ka, mund të shprehë. Kujdes, një referohemi jo personave të cilët janë aktualizuar, po personave të cilët mund të ishin aktualizuar. Në lidhje me këtë mund të themi që këto persona zhvillojnë sensin e izolimit, ose le të themi një lloj depresioni, ose ndjenjën e vetmisë, ose edhe cinizmit, sepse ju është mohuar nga faktorë të jashtëm, kryesisht e drejta ose ajo çka ata mund të bëhen. Në lidhje me karakteristikat e personave të vetë aktualizuar, mund të themi që fillojnë me personat si realitet qëndërzuar. Fjala realitet qëndërzuar do thotë që ato e kanë shumë të qartë të vërtetën, ose sensin e realitetit e kanë të pastër, kanë të qartë. Çdo gjë që është situacionale, ata mund të dinë si ta shmangë ose të mos e përfshin në gjykimin e tyre në të vërtetën e madhe e cila qëndron. Janë problem qëndërzuar, do thotë që problemet i shohin si mundësi për zgjidhje, po jo si mundësi pastaj për të qenë kundër atyre, ose për t'i mbytur. Si themi në jetën e përditshme, të mbysin problemet, të mbysin hallet. Fillimisht kanë nevojë për vetmi, një mënyrë të cilën ata kanë për të reflektuar ose për të eksploruar botën e tyre të brendshme. Kanë edhe, le të themi, përsa i përket shoqërizimit, kanë edhe një lloj krimi raporte që bazohet më shumë tek cilësia se sa te numri i raporteve. Kanë pak shok dhe në marrëdhënie të thella edhe të vërteta, se sa në një shoqëri të gjerë të madhe dhe të bazuar në motive sipërfaqësore. Janë relativisht të pavarur nga kultura dhe mjedisit, duke u quajtur edhe si antikonformist, por në kuptimin më të mirë të fjalës, që do thotë se nuk asimilohen nga disa ngjarje ndodhi, të cilat nuk i rezistojnë kohës, për shembull, për nga vlerat që kanë dhe ruajnë konstant mendimin e tyre ose le të themi atë unin e tyre, identitetin e tyre, pavarësisht situacioneve të cilat mund të ndodhin. Mund të themi edhe për pjesën e karakteristikave që janë personat cilët kanë një sens spontaniteti, janë personat cilët edhe marrëdhëniet që krijojnë dhe shakat që i bëjnë i kanë në sensin autoironik më shumë se sa për të cënuar apo për të qenë ironik tendencioz me të tjerët. Maslow thoshte se ka disa element
të cilat mund të na bëjnë të ndihemi të lumtur, duke filluar me faktin se e vërteta është më e mirë se sa gënjeshtra. Mirësia është më mirë se sa ligësia. Mund t'i lexosh luta? Bukuria? Jo i shumëtuar ose vulgariteti. Bashkimi, tërësia dhe trascendenca e të kundërtave. Jo zgjedhje arbitrare ose detyruar. Gjallëria, jo vastësi ose mekanizmi i jetës. Unik, jo uniformitet i shplar. Perfeksioni dhe domosdoshmëria, jo sentimentalizëm, paqëndrueshmëri apo rastësi. Dashamire, mund t'i lexosh? Përmbushje më mirë se sa për përfundime. Drejtësi dhe rregull, dhe jo padrejtësi dhe i kundërligjshëm. Thjeshtësi dhe jo ndërlikim i panevojshëm. Pasuri dhe jo varfërim ambiental. Pamundimshmëri, jo tension. Gjallë, jo i zymë, pa humor. Pavarësi, jo varësi. Kupti plot, më mirë se absolutitet pa kumtim. Si që diskutuan, thamë që kur një person me potencial metaaktualizimi nuk mundet t'i përmbush potencialet e tij, zhvillon metapatologjitë, cilat konsiderohen si zhvillim të depresionit, dëshpërimi, indinjate, izolimi, pra një shkallë optimizmi. Përsa i përket vlerësimit të teorisë së Maslow't, nuk e di çfarë impakti për shembull në këto që thamë mund t'ju jap teoria që ai ka formësuar. Përsa i përket përcaktimit të vetaktualizimit ose përsa i përket shkallëve cilat duhen përmbushur për të arritur në vetaktualizim. Si mendoni është realiteti ose ngjarjet jetësore kanë treguar se edhe duke pasur një situacion, një ngjarje e cila mund të lidhet me pamjaftueshmëri të ardhurash ose edhe me mungesë të plotë sigurie, a ka rast ose historia ka treguar raste që ata kanë arritur t'ia dalin dhe të jenë figura me profil qartë vetaktualizues? Çfarë na thotë kjo gjë në raport me ndërtimin e teorisë së Maslow't? Sipas jush. Ose për shembull një person i cili ka përjetuar një divorc, pra i është prishur ose nuk e plotëson dot nevojën për dashuri dhe përkatësi, ose gjitja e tij është fokusuar në këtë element, në këtë stad. Sipas Maslow't, ai nuk do të arrijë të kalojë në stadin tjetër. Si mund ta quajmë këtë element, këtë pjesë? Të gjitha këto na thonë se ndoshta Maslow dha një konstrukt shumë të mirë kur foli për nevoja dhe për dha një linjë logjike shumë të mirë, sepse ai që ka probleme të mbijetesës e ka pamundur të bëjë investime afatgjata. Megjithatë, rastet na kanë treguar se kur nevojat nuk përmbushen prapë, personat mund t'ja ndalin ose mund të kalojnë edhe në stadet më të larta. Ka pasur raste në histori të cilët kanë autoritet ose personalitete të cilët kanë pasur probleme edhe të shëndetit mendor, probleme të shëndetit mendor, të pamjaftueshmërisë në burime ose në strehim, por gjithsesi